السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu në fjalimet dhe hutbet e tij, Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar radhiyallahu anhu ka përmendur shumë nga thënjet e arta të Mesihut të premtuar alayhis salam. Prej tyre edhe pralla mësimdhënëse që ai ka treguar. Ju kam sjell në hutbet e ndryshme, edhe në hutben e sotme do t'i tregoj disa prej tyre. Në një hutbe të tij, Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar thot se Zoti i Madhërisëm i mbështet të dërguarit e tij dhe i ndihmon dhe për të nxjerrë në drejtë vërtetësinë e tyre, edhe nëse Zotit i duhet të ndëshkojë një mas njerëzish mëkatar, ai nuk stepet. Ai thot, pra Hazrat Kalifi i dytë thot, kur kemi qenë fëmijë, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam na tregonte një prallë në këtë kontekst. Kishim shumë dëshirë të dëgjonim për Allah dhe atij i kërkonim. Ai na tregonte për Allah që na ngulitnin në kokë mësime të ndryshme. Prej tyre është një që po më kujtohet tani. Këtë e kam dëgjuar nga goja e Mesihut të premtuar alayhis salam. Ai në tregoi se përmbytja që erdhi gjatë kohës së Nuhut alayhis salam ka ardhur për shkak se njerëzit ishin bërë shumë të ligj e mëkatar. Sa më shumë që ata nxitonin për të bërë mëkate, aq më shumë zhvlerësoheshin në sytë e Zotit. Kishte një pemë në një majt të një mali, në të cilën një zog kishte bërë folen e vet. Në fole ndodhe zogu i vogël, kurse nëna e tij kishte dalë dhe nuk kishte kthyer më. Mbase kishte ngordhur diku ose i kishte ndodhur në një gjë tjetër, por ajo nuk u kthye dot në fole. Në këtë kohë zogu i vogël ndjeu etje dhe kërkoi ujë. Ai hapte shqepin e tij dhe përpëlite nga etja, por nuk gjente ujë. Atëherë Zoti i Madhërisëm i porositi engjëjt të lëshonin shi kaq shumë saqë uji të arri afër folesë së zogut
që gjende në majtë të atij mali, që uji të shkojë gjëra ty do të përmbytet e gjithë bota, i thanë engjëjt Zotit. Nuk shqetësohem, ju përgjigj Zoti, sepse në këtë kohë njerëzit e botës nuk vlen tek unë sa vlen ky zog i vogël. Kjo padyshim është një parallë, por ka një mësim, që e gjithë bota e zbrazët nga sinqeriteti dhe vërtetësia, te Zoti i Madhrishëm nuk ka vlerë as sa një zog i vogël. Sot, kjo parallë na mëson që të jemi të qëndrueshëm në vërtetësi dhe gjithashtu vazhdimisht të bëjmë analizën vetjake që ne që kemi pranuar Hazret Mesiun e premtuar alayhis salam, jemi betuar për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën, për të larguar ligësitë nga vetja, për të vendosur mirësi dhe vlera. Por, me kalimin e kohës, nëse do të degradohemi, në vend që të përparohem, do t'i largohemi synimit ton primar. Atëherë, Zoti i Madhrishëm nuk do të shqetësohet as fare për ne. Po ashtu, e dim të gjithë se si është gjendja e botës sot. Në shumë vende të botës, as qeverit nuk po bëjnë të detyrat e tyre dhe as popujt. Gjithandej shohim trazirë dhe katrahur. Edhe aty ku nuk shohim trazira ose ku trazirat nuk janë të mëdha, njerëzit janë dhënë pas kundërshtimit të porosive të Zotit. Dhe jo vetëm që po largohen nga ai, me guxim dhe me padenjësi flasin kundër tij. Gjithashtu, njerëzit aq shumë po zhyten në fëlliqësi, saqë veprimet kundër natyrës njerëzore po gëzojnë mbështetjen e ligjit për të rënjosur e për të përhapur, dhe nëse dikush do të kundërvihet ose nuk i mbështet, shpallet fajtor. Këto tërmete, përmbytje, trazira dhe një sër katastrofash të tjera që po lëkundin fort botën, e kanë një arsye. Njerëzit po kalojnë kufirin në mëkate. Këto fatkeqësi përbëjnë vetëm një alarm që padyshim po bëhet prej Zotit të Madhrishëm. Edhe në këtë aspekt, ahmedianët kanë një përgjegjësi të madhe që ta zgjojnë botën, që nëse ajo nuk do ta përmirësojë veten, Zoti i Madhrishëm i ka prerë katastrofa edhe më të mëdha. Zoti i dhënë mend botës. Një ndër fenomenet që shohim në botë, sidomos në botën e sotme, është që njerëzit luftojnë për të marrë të drejtën e tyre, pa marrë parasysh se çfarë humbje do të psojë tjetri. Por cili duhet të jetë mendimi i një muslimani të vërtet në këtë aspekt? Një ngjarje e dy sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam hedh mjaftueshëm dritë mbi këtë çështje. Hazrat Kalifi i dytë thotë se Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam e tregonte këtë ngjarje. Njëherë një sahab i solli sahabit tjetër kalin e vet për të shitur, duke i treguar një çmim shumë të ulët. Sahabi tjetër i tha, nuk mund ta marr kalin kaq lirë, sepse çmimi i tij duhet të ishte të paktën 2 fish i vlerës që ti më ke treguar. Ai gjithashtu shtoi, si duket nuk di ke çmime të kuajve në treg. Por pronari, pra shitësi, këmbënguli dhe tha, për sa kohë që kali im nuk kushton më shumë se aq,
si mund të marrë një çmim të lartë. Debati i tyre arriti të qetësohej vetëm falëndërhyrjes së një personi të tretë. Ky ishte shpirti islam që treguan ata dy sahab. Islami porosit njerëzit që në vend që të luftojnë për të drejtat e veta, duhet përpiqen për të vendosur të drejtat e të tjerëve. Ditën kur do të vendoset kjo frymë, do të marrin fund të gjitha grevat në botë. Në atë kohë, pra, këto janë fjalët e Hazret Kalifit të dytë, dhe në atë kohë vendi ishte i përfshirë në greva. Kalifi i dytë vijon, mirësia minimale ndaj tjetrit është që të jepet e drejta kur ai e kërkon. Është krejtësisht kundër islame që të kujtosh një gjë të caktuar si e jotja vetëm sepse je mësuar me të ose e ke ndjerë si të tillë prej kohësh, ndërkohë ajo në të vërtetë i përket dikujt tjetër. Në botën e zhvilluar u është lëshuar shumë pe grevistëve pa përcaktuar në një kufi. Për shembull, këtu në Angli, këto ditë Unioni i mjekëve po bën grev. Pra mjekët po bëjnë grev. Pacientët janë të shqetësuar për të fituar të drejtën e tyre. Mjekët jo vetëm që i kanë privuar pacientët të kurohen, madje në disa raste kanë luajtur me jetën e tyre. Më kujtohet që herën e fundit kur kam qenë në Japoni, një prift i krishterë që është një njeri shumë i mirë, më pyeti që sipas meje cili është përkufizimi i paqes dhe se si mund të arrihet ajo. Ai më tha se deri më tani nuk ishte dëgjuar përgjigje të kënaqshme për pyetjen e tij. I thash, këtë jo kam treguar edhe më përpara ndoshta, i thash që sipas Islamit paqja vendoset atëherë kur të pëlqesh për tjetrin atë që e pëlqen për veten. Sepse vetëm kështu do të mund të vendosim të drejtat e të tjerëve. Dhe kur do të ndodh kjo, njerëzit do të bëhen paqe për njëri tjetrin. Prifti më tha se ky përkufizim ja ka prekur zemrën dhe nuk e kishte dëgjuar më parë. Pra, sot Islami është ajo fe që i jep zgjidhje reale çdo problemi. Por këtë ne nuk mund t'ja tregojmë botës pa e hedhur në veprim. Ne duhet të lëshojmë edhe të drejtën tonë, jo të lind pyetja për të marrë gjërat pa drejtësisht. Për hir të vendosjes së paqes, nëse na duhet të heqim dorë nga e drejta jonë, duhet ta bëjmë. Nuk do të ndodh asgjë. Kur do të ndodh kështu, dhe nëse ndodh nga të dyja palët, sepse edhe pala tjetër do të jetë besimtare, atëherë do të vendoset paqja. Por fatkeqësisht edhe në xhamatin ton dalin raste në kada, pra në gjykatën e xhamatit, dalin raste kur vllai i merr të drejtën vllait tjetër ose të afërmve të tij. Nëse do të përmirësohemi në këtë aspekt, shumë nga problemet tona të brendshme do të zgjidhen vetvetiu. Cili është modeli i Islamit për të dhënë fund grindjeve? E shohim tek sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thot, në historinë e Islamit thuhet se njëherë Imam Hasani dhe Imam Huseini u fjalosën për një çështje. Edhe vëllezërit nga njëherë grinden dhe i tregojnë mos pëlqim njëri tjetrit. Imam Hasani ka pasur natyrë të qetë dhe të butë, kurse Imam Huseini ishte gjak nxehtë.
Kështu, edhe në këtë fjalosje Hazrat Imam Husaini ju drejtua me nota të ashpra Imam Hasanit, por ky i fundit duroi. Kur po ndoste kjo, aty ishin të pranishëm edhe disa sahab të tjerë. Ditën tjetër, Hazrat Imam Hasani doli nxitimthi nga shtëpia. Një sahabe pa dhe e pyeti: "Nga po shkon?" "Për t'i kërkuar falje Husajnit", ju përgjigj ai. Sahabi në fjalë tha: "Unë vetë kam qenë dëshmitar i grindjes suaj dhe e di shumë mirë që Husajni t'u tregua i ashpër. I takon atij që të kërkojë falje dhe jo ti atij." Hazrat Hasani tha: "Po, është e vërtet, dhe unë po shkoj t'i kërkoj falje pikrisht për arsye se ai më ishte treguar i ashpër." Hazrat Hasani vazhdoi: "Një sahab më ka treguar se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se kur dy njerëz grinden me njëri tjetrin, ai që i kërkon falje i pari do të hyjë në xhenet 500 vjet më përpara se sa tjetri. Nga kjo mendova që nëse Husajni do të më vijë e të më kërkoj falje, unë do të pësoj humbje në të dyja botët. Në këtë botë kam marrë qortimin e Husajnit dhe nuk do të gëzoj diçka as në botën tjetër." Pra, kështu duhet të jetë jeta jonë, sjellja jonë. Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut premtuar radhiyallahu anhu në një vend tjetër thot: "Kemi dëgjuar një tregim nga Hazrat Mesihu premtuar selam, i cili ndoshta përmendet në Maqamat e Hariri ose në ndonjë libër tjetër. Ai na tregonte na ishte njëherë një mysafir që shkoi në një hamam për t'u larë. Në të kaluarën njerëzit ndërtonin hamame ku caktonin shërbëtor që i pastronin, i lyenin dhe u bënin masazh atyre që vinin për t'u larë. Gjatë kohës kur shkoi ky mysafir në atë hamam, nuk ishte i pranishëm pronari dhe ishin vetëm shërbëtorët. Mysafiri hyri në ujë dhe nga që koka është pjesa që mund ta lanin më lehtë, të gjithë shërbëtorët ju vërsulën kokës së tij. Njëri thoshte se koka më tëkon mua dhe tjetri thoshte jo, koka më tëkon mua. Ata u grindën kaq keq sa që u kacafytën me thika dhe mysafiri u plagos. Duke ndjekur zhurmën, erdhi policia dhe e çoi çështjen në gjykat. Edhe atje, secili nga shërbëtorët ngulmonte: koka më tokon mua dhe jo atij. Gjyqtari ju drejtua personit që do të lahe se dhe pyeti se si ishte çështja. Ai u përgjigj: "Madhëri, këta janë njerëz pa kokë dhe nuk habitem nga sjellja e tyre, por edhe ju ma keni bërë këtë pyetje? Koka nuk është e as këtij as atij, por është e imja." Duke treguar këtë tregim, Mesihu premtuar selam thoshte: "Grindjet e kësaj bote janë të kota. Nuk ka vend për të thënë më takon mua dhe nuk të takon ty. Robit asgjë nuk i takon. Në momentin kur ai thot jam Abdullah, pra robi i Allahut, do të thot se atij nuk i takon asgjë. Një musliman i vërtet mbetet robi i Allahut dhe nuk merret me grindjet se çfarë i takon atij dhe çfarë nuk i takon, sepse ai e di që gjithçka i takon Allahut." Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu shton: "Lexojeni Kur'anin famlar dhe shikoni se edhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam Zoti i drejtohet me fjalët robi i Allahut, siç për shembull në ajetin wa annahu lamma qama abdullahi." Domethënë kur u qua robi i Allahut, edhe ajeti është në vazhdim. Pra, në këtë ajet Allahu ju drejtua profetit me fjalët Abdullah, robi i Allahut.
Kështu që duke qenë shërbëtor të Zotit, neve nuk na takon asgjë dhe gjithçka i takon Zotit Madhërisëm. Me këtë të drejtë, Kurani i famlart shprehimisht thot për besimtarët: ne u kemi marrë jetën dhe pasurinë besimtarëve në këmbim të, dhe vazhdon ajeti. Njeriut dy gjëra i vinë në trashëgimi: të afërmit, miqt dhe shokët, dhe këto i përfshin fjala pra jeta që përmendet në këtë ajet, dhe së dyti pronat, dhe ato i përfshin pasuria. Dhe Zoti thot se ai u ka marrë besimtarëve të dyja këto gjëra, edhe jetën, edhe pasurinë. Kjo do të thot se nuk keni nevojë të grindeni dhe nuk keni të drejtë të thoni kjo më takon mua dhe ajo më takon mua. Juve ju duhet vetëm të mundoheni maksimalisht për të arritur synimin tuaj. Mos thoni se përse filani u zgjodh kryetar dhe përse filani jo. Disa njerëz grinden duke thënë se përse filani udhëheq namazin dhe filani jo, etj. Hazuri thot, këto fjalë nuk janë thjesht për të dëgjuar. Këto probleme mbase ekzistonin tek tuk në kohën e Hazret Kalifit të dytë radhiyallahu anhu, por edhe sot nuk mungojnë. Në kohën e Kalifit të dytë radhiyallahu anhu ishin të pranishëm edhe sahab të Mesihut premtuar alayhis salam, të cilët padyshim jepnin kontributin e tyre për t'i rregulluar njerëzit e tillë. Por ne që jetojmë në këtë kohë, jemi larg kohës së Mesihut të premtuar alayhis salam dhe do të vijojmë të largohemi. Andaj duhet t'i kushtojmë shumë rëndësi kësaj pike dhe duhet të jemi shumë të kujdesshëm në sjelljet tona. Kemi nevojë ta kuptojmë më shumë se përpara thelbin e të qenit robi i Allahut. Kemi nevojë të mendojmë se si duhet ta përmbushim detyrën për të qenë robi i Allahut. Kemi nevojë të heqim dorë nga egoja jonë dhe të përpiqemi për të arritur pëlqimin e Allahut të Madhërisëm. Problemet e tilla ngrej krye gjatë zgjedhjeve, kur në disa raste të caktuara vendimi jepet kundër votës së shumicës. Disa njerëz ngrenë pyetje dhe më shkruajnë: ky vit në xhamatin ton është viti i zgjedhjeve. Për këtë arsye kemi nevojë të ndreqim mendimet tona. Pasi të bëjmë detyrën e lutjes, duhet të përdorim denjësisht të drejtën e votës, pa marrë në konsiderat asnjë lidhje afrimiteti dhe miqësie, dhe më pas të jemi të gatshëm të pranojmë çdo vendim që do të lëshohet. Të gjitha vendimarrjet duhet të jenë të pastra nga interesat vetjake. Kështu duhet të veproni edhe në organizatat ndihmëse që ekzistojnë brenda xhamatit. Vetëm para 2 ditësh u zgjodh kryetare e grave e një vendi dhe unë mora një letër nga një gruaj atij vendi e cila më ankohe se pse u zgjodh filania dhe jo filania. Ajo është kështu, ajo është ashtu. Këto janë mendime prej ignorance dhe ne duhet të ruhemi nga këto. Kushdo që të caktohet si përgjegjës derisa të ketë mandatin, duhet të bashkëpunoni me të me sinqeritet të plot. Duke treguar një tjetër temë, Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon që besimtari duhet të ketë vullnet të fortë edhe duhet ta ndjek çështjen deri në fund. Nuk duhet të mbështetet tek të tjerët. Madje duhet të kontrollojë çështjen që kanë në përgjegjësi deri në fund. Kjo edhe përgjegjësit tanë duhet të bëjnë këtë gjë. Vetëm atëherë ai mund ta shohë rezultat të mirë. Hazret Kalifi i dytë gjithashtu tregon se Mesiu premtuar alayhis salam tregonte një tregim. Thoshte se
ishte një njeri i pasur që kishte hapur një menz, pra një vend për ushqim për të varfrit, edhe shumë njerëz vinin dhe falas ushqeshin tek ai. Por gjëja më e keqe e atij personi ishte që nuk ishte një organizator i mirë. Edhe ai vet nuk ishte shprehi për të kontrolluar gjërat. Ndërsa punëtorët ishin të pasinqert, ishin vjedhës, disa që sillnin, bënin pazar pra për menzin, e bënin të shtrenjtë edhe vidhnin, disa që punonin aty merrin ushqim në shtëpitë e tyre ose hanin vet, edhe kështu disa e prishnin ushqimin. Magazina gjithmonë mbete e hapur, edhe gjatë natës vinin qenë dhe ujq dhe e prishnin ushqimin edhe hanin. Përfundimisht i pasuri ra në borxhe dhe kjo për këtë ai u njoftua pas 20 vitesh, kur ai kishte rënë në shumë borxhe. Ai ishte një njeri bujar edhe nuk donte ta mbyllte menzën. Megjithatë, ishte i shqetësuar edhe për borxhet. Ai i thiri gjithë njerëzit, edhe tani nuk ishte në dijeni për dobësinë e vet. U kërkoi atyre se çfarë duhet të bëjmë. Ata thanë, as ata nuk kanë treguar gabimin e tyre, edhe thanë se magazina duhet të ketë një derë, edhe ajo duhet të jetë e mbyllur. Sepse duke qenë e hapur, prishet shumë ushqimi, shumë gjëra prishen. Ai tha se mirë, e vendosim derën. Tani, nga që kjo është prallë, çfarë ndodh? Gjatë natës vinë qentë dhe ujqët, edhe kur e shohin magazinën të mbyllur, ulërin, fillojnë të qajnë. Një ujk i vjetër që ishte me përvojë, erdhi aty dhe i pyeti, "Ç'a halli keni?" Ata thanë se na u mbyll dera e magazinës, ku të ushqehemi tani? Ky ujk që ishte me përvojë dhe që ishte i plakur, tha që njeriu që për 20 vjet nuk pyeti për magazinën, a mendoni se do t'ja mbajnë derën të mbyllur të tjerët? Kështu që tha se duroni një natë, të nesërmen do ta gjeni të hapur prap magazinën. Pra, kjo prallë tregon që nëse se ka një ndryshim midis të pasurit të dëshirës edhe midis veprimit. Ai ujku tha se dëshira e atij të pasuri është që ju të mos ushqeheni, por ai nuk e bën dot, sepse nuk ka vullnet. Atëherë ju ditën tjetër do ta gjeni të hapur magazinën, duke treguar se nëse nuk keni vullnet, nuk mund të bëni asgjë, dhe nëse keni vullnet, mund të bëni çdo punë të vështirë. Hazrat Kalifi i dytë i Mesit premtuar radhiyallahu anhu thot: një ndër prallat që kemi dëgjuar në fëmijëri është ajo e llambës së Aladinit. Aladini ishte një njeri i varfër dhe një ditë ai gjeti një llambë. Sa herë që e fërkonte llambën, i shfaqe një gjind dhe i thoshte urdhro. Aladini i shprehte në një dëshirë dhe gjindi menjëherë ia plotësonte. Për shembull, nëse Aladini i thoshte dua të kem një kështjell timen, gjindi saka që ia rregullonte një kështjell. Gjatë fëmijërisë kur nuk kishim mend, ne kujtonim se me të vërtet ka qenë një Aladin i cili ka pasur një llamp të tillë. Kur u rritëm e kuptuam që kjo ka qenë thjesht një prallë. Por tani që jemi plakur, e kemi kuptuar se me të vërtet ekzistua ka një llamp e tillë. Pleqt që janë të pranishëm këtu me siguri janë befasuar se çfarë ka thënë këtë Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu, por ndiqeni fjalën e tij. Ai thot, llamba e Aladinit me të vërtet ekziston,
por ajo nuk është një llamb vajguri, por është llamb vullneti. Ai të cilit Zoti i Madhrishëm i adhuron këtë llamb, kur e fërkon me vullnetin e tij, atributi i Zotit vihet në lëvizje dhe thot bëhu, dhe ajo fillon të bëhet. Kështu, duke ndjekur Zotin e Madhrishëm, duke zbatuar parimet që ai ka caktuar, duke ju lutur atij dhe duke i kërkuar ndihmë atij, këto janë kushtet pra. Nëse njeriu duke i përmbushur këto kushte për diçka të caktuar thot bëhu, ajo bëhet. Pra, Hazrat Kalifi i dytë vjon, kur kemi qenë fëmijë, ne besonim se llamba e Aladinit ekzistonte. Gjatë rinis son na u lëkun ky besim, por tani që jemi plakur dhe kemi fituar një përvojë të gjatë, e kemi kuptuar si një llambë e tillë me të vërtetë ekziston, por në kuptimin metaforik. Llamba nuk është prej bakri, por prej vullnetit të fortë. Kur përballemi me ndonjë punë, sado e vështirë qoftë ajo, e fërkojmë këtë llambë dhe ajo realizohet menjëherë. Ky pra duhet jetë mendimi i gjithë secilit prej nesh. Nuk duhet të ndalemi tek dëshirat, por duhet të vëmë në lëvizje të gjitha aftësitë që Zoti na ka dhuruar dhe duhet i kërkojmë ndihmë atij dhe ta realizojmë dëshirën tonë. Disa njerëz nuk e arrin atë që dëshirojnë dhe ankohen për këtë. Por dëshira e tyre nuk bëhet me zemër dhe ajo nuk shoqërohet me elementet që ju kam numëruar pak më parë. Prandaj nuk realizojnë dot dëshirën e tyre. Njerëzit e tillë thjesht ndrojnë. Për shembull, vëre disa njerëz që më vinë e më kërkojnë të lutem që ata të bëhen të rregullt në namazet e përditshme, por pastaj edhe ankohen se nuk po i arrin dot. Të njëjtët, kur dëshirojnë punë të tjera, realizojnë, por namazin nuk e realizojnë dot. Kjo tregon se namazin nuk e dëshirojnë me zemër dhe nuk i aktivizojnë të gjitha aftësitë e tyre që Zoti u ka dhuruar dhe nuk i kërkojnë ndihmë Allahut. Dëshira e njerëzve të tillë realisht është mos dëshira. Nuk është e mundur që njeriu të dojë namazin e të mos e realizojë atë. Por për njerëzit e tillë, namazi është një punë dytësore, kurse punët e kësaj bote janë parësore për ta. Njeriu shpesh ankohet për mos realizimin e dëshirave, të cilat në fakt nuk janë dëshira, por thjesht ëndra prej dembelie. Hazrat Kalifi i dytë gjithashtu thot se kur kemi qenë fëmijë, kemi dëgjuar një ngjarje dhe sa herë që dëgjonim edhe qeshnim, por në të vërtetë ajo nuk ishte për të qeshur, por për të qarë. Sepse ajo tregon gjendjen e muslimanëve dhe tregon se si njerëzit ndjekin vetëm hoxhën edhe vetë nuk përpiqen. Ai që ka thurur këtë gjendje ka treguar gjendjen e muslimanëve edhe ka treguar metaforikisht në mënyrë që hoxha të mos vrapoj pas tij. Edhe ahmedianët nëse janë në këtë gjendje duhet i thrasin mendjes. Dhe ngjarja është që ishte një familje që agjëronin gjatë Ramazanit edhe ata kishin një shërbëtore. Shërbëtoria për ditë qohe edhe u bënte syfyr njerëzve të shtëpisë, por vetë nuk agjëronte. Pronarja e shtëpisë, pra zonja e shtëpisë, kur e pa që shërbëtoria nuk agjëron, u interesua dhe tha që më mirë të gatuaj vetë syfyrin që edhe ajo të agjëroj. Shkoi dhe kështu i tregoi. Shërbëtoria u habit dhe tha: "Çfarë po më thoni?" Nëse ajo tha se unë nuk falem, nuk agjëroj, edhe nëse nuk do të ha syfyr, do bëhem qafir. Kjo
është gjendja e muslimanëve të cilët nuk i kushtojnë vëmendje namazive. Me fjalë të tjera, këtë ngjarje mund ta thoni edhe kështu, që nëse do t'i thoni një muslimani që mos fal xhuman e fundit të Ramazanit, pra që xhumaja e fundit të Ramazanit u jepet shumë vlerë në vendet e lindjes. Ai ju thot, një njeriu i tillë ju thot që un nuk fal namazet e përditshme, nuk fal xhumat e javës, nuk agjëroj, po më thoni të mos fal namazin xhuman e fundit të Ramazanit, do bëhem qafir fare. Kjo është për të qeshur, që njeriu të fal në një kohë të caktuar një namaz të caktuar dhe pastaj të kujtojë se ai ka shpëtuar të bëhet qafir. Gjithë ata që nuk i kushtojnë vëmendje namazeve të përditshme renditen në këtë kategori. 5 namazet janë të obligueshme për çdo musliman të rritur. Edhe për këtë muslimani duhet të shqetësohet. Ose ai të jetë justifikimi mund të jetë vetëm për ata që nuk janë të rritur ose janë pa mend. Hazret Kalifi i dytë i Mesiut premtuar radhiyallahu anhu thot: e kam dëgjuar Mesiun e premtuar alayhis salam, i cili i thoshte se mbretërit kur janë të ftuar diku, edhe shërbëtorët e tyre shkojnë bashkë me ta. Pra, shërbëtorët nuk u duhet të kërkojnë një leje të veçantë që të hynë bashkë me mbretërit. Edhe sot mund të keni vënë re që ministrat dhe ambasadorët e vendeve të mëdha kur marrin pjesë në ndonjë ceremoni, i shoqëron edhe protokolli, pra edhe sekretarët dhe rojet e tyre marrin pjesë në të. Nuk merret leje për ta. Kalifi 2 tregon për Viceroy, pra Viceroy në kohën e tij, nga që India ishte kolonia angleze, funksiononte Viceroy, edhe kur ai ftohe diku, bashkë me të shkonte edhe shërbëtori i tij më i vogël. Mesiu premtuar alayhis salam thoshte që nëse ju do të keni lidhje me engjëjt, kudo që të shkojnë ata, edhe ju do të shkoni bashkë me ta. Sado të vegjël qofshi, nëse ju do të keni lidhje me engjëjt, edhe ju do të shoqëroni ata. Nëse do të krijoni lidhje me Zotin e Madhrishëm, do të keni lidhje edhe me engjëjt e tij, dhe ju do të futeni në listën e sekretarëve të tyre. Nëse engjëjt do të futen në mendjet dhe zemrat e njerëzve, aty do të depërtoni edhe ju. Kështu që kuptojeni këtë forcë madhështore që Zoti i Madhrishëm ka krijuar për ju. Forca juaj është e lidhur me spiritualitetin tuaj. Që ta ngjallni këtë forcë, juve ju duhet të krijoni lidhje me engjëjt në mënyrë që të arrini të depërtoni deri në zemrat e njerëzve. Kur të arrini të depërtoni deri në zemrat e njerëzve, do t'ju hiqen të gjitha perdet dhe kudo që të shkojë drita e Zotit të Madhrishëm, atje do të mbërrini edhe ju. Hazret Kalifi i dytë u kishte thënë këtë pjesëmarrësve të gjalsës që ishin të pranishëm aty. Ai tha që kushtojini vëmendje kësaj pike, vlerës tuaj, të mos ndodh që ju që të keni ardhur këtu për të parë në një sehir, për të bërë në një sehir, siç disa njerëz vinë përpara se të hiqet perdja. Ju duhet të krijoni spiritualitetin, edhe kur do ta keni ndikimin e këtij spiritualiteti, atëherë engjëjt do të bëjnë punën tuaja. Edhe kudo që shkojnë ata, do të shkojë edhe emri juaj atje. Dhe ju njerëzit do të kuptojnë se ju po punoni për hir të Zotit. Këtë këshill gjithmonë mbajini mend, që
kur mblidheni në një mbledhje, në një ijtema ose gjalsa për përmirësimin shpirtëror, atëherë duhet përpiqeni për të arritur atë. Edhe nuk duhet të mblidheni thjesht sa për tradit. Mbledhjet tuaja bëjeni që ato të jenë frytdhënëse. Atëherë edhe engjëjt do të jenë ndihmtarët tanë. Allahu bëf që engjëjt të realizojnë punët tona. Gjithmonë mbani mend, besimtari i vërtet është ai që kur bën një vepër të mirë, i kërkon Zotit ndihmë më me përullësi që të gëzojë mundësi të tjera për të bërë sërish vepra të mira, në mënyrë që lidhja e tij me Zotin të mos shkëputet dhe edhe fundi i tij të jetë i mbar. Disa sahab thoshin se kur e shikonin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke i lutur Zotit, u duke sikur zihe në një tenxhere në zjarr. Prandaj, edhe ju kushtojini vëmendje reformimit vetjak dhe përvetsoni dëlirësinë dhe druajtjen ndaj Zotit dhe mos kujtoni se po bëni punë të mira, sepse edhe në veprat më të mira mund të lindë mosbesimi. Hazrat Mesiu premtuar Islam thoshte: pse ndodh vallë që në ditët e sotme njerëzit shkojnë në haxh, por kur kthehen janë më shumë egoist dhe më shumë mëkatar se sa që ishin përpara. Kjo ndodh sepse ata nuk e kuptojnë vlerën e haxhit dhe në vend që të përmirësohen shpirtërisht, kthehen thjesht me titullin e haxhit dhe për këtë mburen. Mesiu premtuar Islam gjithashtu tregonte një barcolet. Një plak ishte në një stacion treni gjatë natës. Nata ishte e ftohtë, dikush i rëmbeu batanien. Kur ajo e vuri re që nuk e kishte batanien, bërtiti: "O haxhi, ma kthe batanien se s'kam asnjë." Personi që ja kishte vjedhur aty ishte. Edhe shkoi dhe e vendosi batanien aty dhe mirë po e pyeti. E pyeti se nga e dinte që vjesi është haxhi. Ajo tha se një punë kaq zemërgur sot mund të jetë vetëm haxhiu. Prandaj mos kujtoni se po bëni vepra të mira, sepse sado e mirë të jetë një vepër e caktuar, ajo mund të prishet, ajo mund të përfshihet në ligësi. Njeriu sado të pastër të ketë qëllimin, ekziston rreziku që atij t'i prishet besimi, sepse besimi nuk vjen nga përpjekja e tij, por vjen fal mëshirës së Zotit të Madhërisëm. Ky është një parim thelbësor që nuk duhet ta harrojmë. Sado vepra mund të kemi bërë, nëse nuk na shoqëron mëshira dhe bekimi i Allahut, besimi ynë nuk mund të përsoset. Hazrat Kalifi i dytë thot: prandaj gjithmonë keni sy tek mëshira e Allahut, tek dera e tij, sepse një njeri që qëndron si lypës te dera e Allahut të Madhërisëm me besimin se po u largua nga atje, ai nuk ka më ndonjë derë tjetër të trokas, patjetër do ta tërheq bekimin e Zotit. Prandaj ju duhet të keni shikimin gjithmonë tek Allahu i Madhërisëm. Për sa kohë që do ta keni shikimin drejt tij, do të jeni të mbrojtur. Njeriu sapo të largojë shikimin nga dhe vëmendjen nga Allahu dhe sapo të largohet nga pragu i tij, le të ketë vepra të mira pafund dhe qëllim të mirë pa mas, do të ulet bashkë me djallin. Elementet që do t'ju mundsojnë fund të mbar janë pendesa e qëndrueshme, istighfari i qëndrueshëm dhe përpjekjet e vazhdueshme për të tërhequr bekimin dhe mëshirën e Zotit të Madhërisëm. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu thot: Hazrat Mesiu premtuar Islam tregonte një ngjarje. Njëherë ndodhi
një vjedhje në një herë ndodhi vjedhje në shtëpinë e Hazret Ebu Bekrit ose e Hazret Omerit, nuk më kujtohet sakt. U vodh flori nga shtëpia e tij. Ai kishte një shërbetor që bënte shumë zhurmë dhe thoshte: sa njerëz të këqij ka kjo botë që nuk ngurojnë të vjedhin as shtëpinë e kalifit të Allahut. Si s'kan turp. Kështu ai mallkonte pa pushim vjedhsin. Kur u hetua kjo ngjarje, floriri u gjeti një hebre. Kur u mor në pyetje hebreu, ai tregoi që pikërisht shërbetori ja kishte shitur. Ai që bënte shumë zhurmë. Kështu që mallkimet nga goja dhe pretendimet e bindjes nuk vlen për asgjë. Madje ai që pretendon për bindjen, nganjëherë del hipokriti më i madh. Kështu që kjo është një çështje shumë shqetësuese dhe ne duhet të kemi shumë kujdes nga sjelljet e tilla. Hazret Kalifi i dytë i Mesihut premtuar radhiyallahu anhu, duke folur për armiqtë e xhamatit, thot: një armik i xhamatit një herë më kishte pohuar duke thënë: kemi vendosur që do ta shtypim tërësisht Ahmediatin. Edhe unë mund t'i jepja në një përgjigje të tillë duke thënë: provojeni po deshet. Por nuk i ktheva në këtë mënyrë. I thash që kjo i takon Zotit të Madhrishëm që të na asgjësoj apo të na mbaj me fuqinë e tij. Dhe i thash, nëse Zoti dëshiron të na asgjësoj, nuk ka nevojë për përpjekjet tuaja, sepse shumë kollaj do të asgjësohemi. Por nëse ai dëshiron të na mbaj, askush nuk mund të na dëmtojë. Është druajtja ndaj Zotit që e shpëton njeriu të jap deklarata egoiste, të cilat nuk kanë asnjë vlerë. Hazret Mesihu premtuar selam tregonte një ngjarje. Ai thoshte se një herë në Kadian ishte përhapur kolera shumë e fortë. Ishte në Kadian apo diku tjetër. Kur po bëhe gjenazja e një të vdekuri, një njeri tha: këta njerëz po vdesin vetë sepse nuk heqin dorë nga të ushqyerit plot, edhe pse është përhapur kolera. Ai thoshte: këtë ditë un ha vetëm nga një flet buke, kurse këta të pangoprit përlajnë pjata dhe vdesin nga kolera. Ditën tjetër erdhi një gjenaze tjetër. E kujt është? Pyeti dikush. Një që ishte shumë i djegur ju përgjigj: e ati që hante një flet buke. Kështu që fjalët dhe deklaratat tona nuk kanë as pak dobi. Po, ne mund të pohojmë atë që ka pohuar Zoti i Madhrishëm. Dhe kjo nuk është kundër për ulësisë. Allahu i Madhrishëm vete ka thënë: Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allahu ka vendosur, unë dhe të dërguarit e mi patjetër do të triumfojnë. Është ajeti i Kuranit pra. Tani, nëse dikush pretendon të na shtypë, të na asgjësoj, i përgjigjem: kur shoh fuqinë time personale, s'ka si të përgjigjen ty. Por nëse synon të asgjësosh Ahmediatin, kurse si nuk mund ta kesh sukses. Ahmediati patjetër që do të triumfojë inshallah. Kaq shumë ne besojmë në premtimet e Zotit të Madhrishëm, sa që nuk besojmë aq shumë as tek vetvetja. O sot, o nesër, Ahmediati patjetër që ka për të ngadhnyer. Nëse kjo nuk ndodh gjatë jetës sonë, do të ndodh në jetën e pasardhësve tanë. Por neve na duhet të bëhemi pjesë e këtij ngadhnimi. Kemi nevojë të përqendrohemi në druajtjen ndaj Zotit, në mënyrë që fitoria të mbetet e sigurt brez pas brezi. Duke treguar se si duhet të lutemi dhe si duhet t'u dalim vështirësive në të cilat gjendet Ahmediati, Hazret Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar radhiyallahu anhu thot:
Hazrat Mesiu premtuar selam thoshte se shfaqja më e përkryer e dashurisë në botë është ajo që bëhet nga një nën ndaj fëmijës së vet. Nganjëherë nënës nuk i vjen qumësht në gjërin e saj për foshnjën, por kur fëmia i saj çan nga uria, asaj papritmas i vjen qumësht. Pra, ashtu siç të qarët e fëmijës e sjellin qumshtin në gjirin e nënës, në të njëjtën mënyrë, Zoti i Madhrishëm e lidhi mëshirën e vet me të qarët e robit. Kur robi i çan, qumshti i mëshirës fillon të zbres vetvetiu. Prandaj, siç u thash, kemi nevojë të bëjmë përpjekje maksimale, jo përpjekjet hipokrite, dhe pas kësaj, lutjet tona t'i çojmë në lartësinë maksimale që mundemi. Ezri Hadrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar radhiyallahu anhu, në kohën e tij, i kishte bërë thirrje xhamatit që të agjërojnë për 7 ditë dhe të bëjnë lutje intensive. Para pak vitesh, edhe unë ju kisha bërë thirrje të tillë, që antarët e xhamatit të agjërojnë, dhe ka antarë që vazhdojnë ta zbatojnë këtë porosi. Tani, edhe një herë duhet të fillojmë të agjërojmë. Një herë në javë, dhe kështu 40 javë radhazi, dhe në një mënyrë të veçantë të bëjmë lutje, të falim nafile dhe të japim sadaka. Sepse në disa vende xhamati po përballet me situata shumë të vështira, kur bashkërisht do të lëshojmë klithm para Zotit të Madhrishëm. Siç fëmia tërheq qumshtin me të qarët e tij, edhe neve do të na zbres prej qiellit ndihma e Zotit ton, inshallah taala. Dhe pengesat dhe vështirësitë që kemi përpara do të largohen, ashtu siç u larguan në të kaluarën. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thotë se disa vështirësi janë të tilla që ne nuk i heqim dot. Për shembull, ne nuk mund t'i mbyllim gojen dhe penën e armikut, edhe pse ato dy pjellin atë që ne nuk e durojmë dot. E sidomos këto ditë, kundërshtarët e xhamatit kanë filluar të përdorin një gjuhë të ndytë për Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam. Në Pakistan, ata shfaqin gjëra të tilla edhe me anë të reklamave dhe banderolave. Kjo ndoshte edhe gjatë kohës së kalifit të dytë dhe xhamati i njoftonte organet e shtetit. Atëherë qeveria ka qenë ajo angleze, e cila bënte shurdhin, dhe të njëjtën gjë e bën qeveria e sotme në Pakistan. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thot se nëse fjalë të tilla thuhen për në një njeri tjetër, shteti ngrihet në këmbë, sikur të jetë përhapur zjarr në vend. Por kur thuhen vazhdimisht për Hazrat Mesiun e premtuar alayhis salam, asnjë mas nuk merr kundër atyre që thon. Madje kemi informacion që zyrtarët e shtetit vet u sigurojnë mbështetje kundërshtarëve të xhamatit që ata janë të lirë të thonë dhe të shkruajnë si të duan kundër xhamatit. Kështu është sjell gjithmonë bota me xhamatin, por çdo shtrëngim prej saj me bekimin e Zotit të Madhrishëm i ka sjell përparime xhamatit. Në Pakistan tashmë edhe ligji është kundër xhamatit. Pra ligji veti përkrah kundërshtarët e ahmedianëve që ata të sillen si tu teket, të thonë si tu viqefi dhe si të duan të nxjerrin fjalë të pahishme kundër Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Kështu ahmedianët vihen në shënjestër të mizorisë së tyre. Edhe gjykatat pakistaneze janë të vendosura për të ndëshkuar sa më parë ahmedianët. E gjithë kjo duhet të na bëjë të qajmë shumë para Zotit të Madhrishëm. Sidomos ahmedianët e Pakistanit duhet i kushtojmë vëmendje më shumë se sa përpara. Përkuluni para Zotit me përkushtim të plot. Falni nafile, jepni sadaka, agjëroni. Nuk kemi asnjë rrugë tjetër përveç se të nxisim mëshirën e Allahut të Madhrishëm përmes lutjeve tona. Zoti u mundsoft ahmedianëve të atyre vendeve ku bëhen mizori të tilla që ata të bëjnë lutje që arrin të lëkundin arshin. Po ashtu, të gjitha ahmedianët në përgjithësi le të kushtojnë vëmendje
lutjeve për përparimin e xhamatit dhe që xhamati të jetë i mbrojtur nga mizoritë e armiqve. Allahu të gjitha mëdjanëve u amundsoft këtë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.